Përshëndetje të nderuar miqtë e ABC News, do të njemi tani me parashikimin e motit për sa I përket kontinentit evropian dhe vendit tonë për ditën e sotme. Sipas meteoral, pjesa më e madhe e kontinentit evropian do të vijojë me kthjellime, por ndryshe do të paraqitet situata për Europën lindore, brigjet e Egjeut si dhe gadishullin iberik ku vranësirat e dëndura, rrebeshët e shiut dhe stuhita faqëkurtra të erës do të mbeten dominante. Do të njemi tani me parashikimin e motit për sa I përket vendit tonë për ditën e sotme. Si pas me të oalb, sot dita do të njësi me kthjellime dhe vranësira të her pas hershme parashikohet që pas mesit të ditës vranësira të shtohen kryesisht në zonat malore dhe në jug lindje duke gjeneruar reshje të izoluara. Ndërko, bregdeti do të mbetet me kthjellime dhe vranësira. Temperaturat e aerit ndërko do të ulen orë të pare të mëngjesit, por do të rritë në mesdit duke u luhatur nga 13 gradë Celsius në 33 gradë. Era do të vijojë të frymë mesatare në tokë dhe fort në det me shpejtësi 55 km në orë, dhe drejtim vej lindore, kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatiku dhe të Jonit të gjenerohet dalgëzim 5 balë. Ky prej ishte dhe moti për ditën e sot, me unë falenderoj që qëndruat me ne tani do të shohim tabelat dhe temperaturat minimale dhe maksimale të qyteteve kryesore të vendit, rajonit dhe të Europës. Besëmirëpafshim! Shqipëria sot. Europa sot.